Dakor, atere 2 minuta pushim dhe do të votojmë elektronik. Dakor. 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 Për 2 minuta do të votojmë elektronik. Ska asnjë problem. Meqense nuk kam besim te sekretaria, do votojmë elektronik. Dakor. Dakor. Me elektronik, dakor. Deputetët mos lëvizin. Jeni gati, jeni gati po. Po, zotë Ruçi, ju lutem deputetët qetësi, sepse për 2 minuta përfundojmë gjithë procesin. Ka mos e ulur që ka... Ju lutem, zotë Sterka, ju lutem, po. A ka mos e... Po, ju lutem, deputetët tulin vëndët. Po, zotë Ruçi, ju lutem, marrë qetësi. Zotë Gredar. Po. Nuk duhet krijojmë asnjë precedent veçanërisht në shkeljet plot të rregullore të Parlamentit Shqiptar, veçanërisht për një event tillë siç është buxheti i vendit. Ju qartë thatë që të gjitha komisionet depozitojnë Komisionin e Ekonomisë, zhvillon trupa politike e NSI-s apo e PS-s, qëndrimet politike përkatëse, dhe këtu kemi ardhur që ekzistojnë zbatojnë vetëm procedurat parlamentare. Me të drejt, ju thatë, nuk ka propozim 24 orë para dhe në truezat e truezës së deputetve. Nuk mund të votohet. Prandaj ju lutem të gjithë ata që votojnë, nuk mund të votohet, nuk mund të hidhet fare në votimin. Se s'ka të depozituar amendim për këtë çështje 24 orë para sipas rregullores së parlamentit. Kaq. Dakor. Jo, pa tjetër. Po, urdhëro, po. Deputetët jenë qetë sepse shumë shpet mbarojmë. Po. Zotë Gretarë, faleminderit, jam shumë i qetë. Në basë votimit jam shumë i qetë, bile. Tani, kjo mënyrë artifice që po bëni ju me kryetarin tim të grupit, tregoni të më vidhni fitoren. Po tani, unë besoj se fitore jasë fitore. Me jetë, nuk është personale. Po them dhe njëherë, në komisionin e ligjeve, ka një nën komision të pusej vendorë që është i specializuar për të punë. Dhe kemi bërë kërkes zyrtare Komisionit e Ekonomisë dhe ja kemi dërguar me shkrim të gjitha propozimet. Sot, mbi tavolinë që shikoj raportin përfundimtar, e kam dërguar me firmën time, si relator, sot që shikoj, më rezulton që janë 8 punonjës. Dhe më rezulton ndryshimi i emrit të agjensisë. Propozimin që bëj unë, dhe më vjen keq pse janë kaq fleksibël ta njerëz, është nga 8-12, s'ka asnjë të keqe. Qose Ministri i Financave dhe kryeministri thonë që nuk ka asnjë problem që ta bëjmë të gjë, ku është e keqja këtu për të respektuar rregulloren, pse s'ka qenë 24 orë para propozimi që duhet bëja unë. Po unë sot e pas të gjë, se potasia ta kisha bërë një javë para propozimit, se propozimin e kam bërë zyrtarisht te Komisioni i Ekonomisë për 20 veta. Kaq, kjo është e gjitha. Do zihemi thjesht për një gjë dhe më vjen shumë keq edhe me kryetarin e grupit tim parlamentar. Më vjen jashtëzakonisht keq. Kapton se s'ka asgjë këtu personale, po është procedurale. Procedurale është kjo. Ne kemi propozuar 12 inspektor. Ka 12 çarqe që duhet bëri implementimi i këtij ligji. E ku është e keqja këtu? Nga 8 në 12, çka porosohet buxheti këtu? Për 4 punonjës. Ne kemi shtuar punëse të njëjta se çdo institucion. Për 4 veta po bëjmë nami këtu tani. Edhe po mund të jeni rregulloren plan parë dhe ndaj s'pa votohet. Me ato un moralisht kam fituar. Votimi u bë, ju e deklaruat fitore. Faleminderit. Ju lutem. Ju lutem. Sqarimi im, ju lutem, zoti Fino, sqarimi im është ky. Që zoti Ruçi ka shumë të drejtë, ju lutem zoti Ametaj. Zoti Ruçi ka shumë të drejtë kur thot atë që dhe unë e thash më parë, se çdo amendament duhet të dorëzohet të paktën 24 orë përpara. Kjo është e shkruar në mënyrë shumë të qartë në rregullorin e kuvendit. Ju ngritët pretendimin që e keni paraqitur, e keni bërë këto propozime, por to nuk janë reflektuar nga shërbimi i seancave dhe nuk është këtu.
Un kërkova mirë kuptim në këtë rast duke patur besim tek ju si deputet me shumë eksperiencë gjithashtu dhe i përgjeshëm që të hidhim në votim, por për të respektuar rregulloren, dhe është detyra ime këtu në radhë parë të respektoj rregulloren, dhe vetëm atë, nëse ka kontestim dhe për mënyrën e votimit, po mbi të gjitha për procedurën, pavarësisht se mund të jetë edhe me vonesë, sepse mund mos e kishim hedhur fare në votim, unë jam i detyruar të respektoj në mënyrë strikte rregulloren e kuvendit. Unë për këtë, zoti Rama, komunikoj vetëm me kryetarin e grupit parlamentar Partisë Socialiste, zotin Ruçi. Nëse doni pushim, po urdhëro. Se kjo është çështje procedurale, nuk është çështje thelbësore. Jo, unë mendoj që është e qartë që në rast se nga mbipanja procedurale ky propozim është i pavotueshëm, atëherë ky propozim nuk mund të merret parasysh proceduralisht, por ka i vullnet që u shpreh, kështu që ne marim përsipër që duke respektuar këtë vullnet, me njëherë jo bazuar të ligjit buxhetit, të bëjmë të mundur që të shtohen 4 persona duke bërë rialokime pozicione. Kështu që dhe vullneti i popullit këtu i shprehur nëpërmjet parlamentit do respektohet, edhe procedura strikt do të respektohet. Pra votim nga mbipanja procedurale, projekti buxhetit nuk preket dhe nuk konsiderohet si votim që sjell ndryshimin e projektit. Por ne kemi marrë shënim këtë shprehje vullnetit dhe agjencia do ketë 12 persona. Besoj që kjo është vetmja mënyrë për të arbitruar një ndeshje midis Finës dhe Braçës. Faleminderit. Atëherë me aq sa ju lutem, me aq sa kuptoj unë, mbetemi tek varianti i Komisionit të Ekonomisë, i shprehur këtu. Kështu që do të votojmë nenin 15 me vërejtje të Komisionit të Ekonomisë, pro kundër abstenim. Miratohet vetëm me 2 vota kundër neni 15, neni 16 pro kundër abstenim. Miratohet, neni 17, pro kundër abstenim, miratohet, kalojnë tek neni 18, këtu ka paraqitur amendament deputeti Angjeli, që konsiston në riformulim neni, zoti Angjeli, ju lutem. Po, mbajmë qetësi se... Neni 18 riformulohet si më poshtë. Kufiri për rritjen vjetore të totalit ekzistues të borxhit të shtetit dhe atij të garantuar të shtetit në dobi të palëve të treta përfituese për vitin 2015 është 89.466 milion lek i dhënë me ollësi si më poshtë. 1. Për huamarjen vjetore neto, për mbështetjen buxhetore nga burimet brendshme dhe të huaja deri në 53.874 milion lek. 2. Për huamarje neto për financimin e projekteve të huaja deri në 18.951 milion lek. 3. Për rritjen vjetore të garancive të shtetit në dobit palve treta përfituese deri në 16.621 milion lek, nga e cila garancit për energjin 15.600 milion lek përfshirë edhe ripagesa. Stoku i borxhit shtetëror vlerësohet të arrijë deri në 1.011.555 milion lek. Stoku i borxhit garantuar vlerësohet të arrijë në 74.364 milion lek. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë do të votojmë nenin 18 sipas amendamentit të zotit Angjeli. Ju lutem votoni pro, kundër, abstenim. Miratohet neni 18 si pas propozimit deputet Angjeli, neni 19 pro kundë abstenim, miratohet, neni 20 pro kundë abstenim, miratohet, kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi me elektronik. Vazhdoni, lutem. Mbyllet votimi. 81
vota pro me 3 kundër, asnjë abstenim. Miratohet në tërësi urime për buxhetin e ri dhe duke mbyllur